do të vazhdoj me diçka tjetër, me diçka që është shumë e rëndësishme, që mbi të gjitha, nëse mund të themi kështu, është qendrore për secilin për ne. Sot është dita ndërkombëtare e tolerancës. Është një ditë e cila në deklaratën e Kombeve të Bashkuara është vendosur në nëntor të vitit 1995. Për këtë datë do të na flas një personazh të cilin jam shumë e sigurt që shumë nga ju e njihni dhe e vlerësoni për kontributin e tij në tolerancë. Është ky Monsinjor Lush Gjergji, i cili përveç njihet si njeri që është shumë tolerant dhe që ka punuar në maksimum për tolerancë në vendin tonë, ai njihet ndryshe edhe si biografi personal i tashmë Shën Terezës. Përshëndetje. Është sot pikërisht dita ndërkombëtare e tolerancës. Ne shqiptarët njihemi si popull tolerant, ja kemi thënë vetës, na kanë thënë të tjerë çfarë është më e rëndësishme. Megjithatë, ko pas kohë duhet patjetër thënë, ridiskutuar, rithënë gjëra që mund jetë thënë edhe në të kaluarën, t'i vëmë në pa vlera tona shoqërore, njerëzore, përsëri. Dhe sot pikërisht në këtë ditë që shënohet në përvendet të ndryshme të botës, flitet për tolerancën, kjo i bie ta respektosh njeriun tjetër, kushdo që është ai, pa marrë parasysh se çfarë përkatësie ka. Çfarë do lloj qoftë përkatësia në fund të fundit, dhe ta respektojmë njeriun si qenie e tillë. Unë aktualisht gjendem këtu në Selin, në rezidencën e IPSHLV-së së Kosovës, dhe kam kënaqësinë më të vërtetë që për tolerancën të zhvillon një bisedë me Monsinjor Lush Gjergjin. Faleminderit shumë që na pritët dhe që pranuat flisni pikërisht për këtë ditë që e konsiderojmë së bashku se është më rëndësi për të theksuar ato vlera tona njerëzore. Në rend të parë është kënaqësi, pastaj është edhe bërgj që të mundohemi secili ta japin pjesën sa do të vogël, por me dashuri të madhe, si do të thoshte Shën Terezia jonë. Ne fatbarsisht këtu qëndrojmë mirë, por kjo nuk do me thanë se duhet të jemi të kënaqur, por duhet gjithni të mirën të ashtojmë, të arrisim, të bajmë sa ma cilësore, sa ma përmbajtësore, dhe mbi të gjitha të shiojmë vllazërinë tonë gjithë shqiptare, dhe të mësohemi ne dhe të mësojmë brezat e reja, që të pranojmë njëri tjetrin ashtu si jemi, jo si do të dëshronim të jemi, si në aspektin kombëtar, si në aspektin fetar, si në aspektin kulturor, si në aspektin politik, tashti pluralizmi, si në aspektin shoqëror, sepse jeta është e bukur, se krijon një mozaik. Bashkimi në dallime mund të themi se është qelësi i gjithë kësaj. Tek e fundit, këtë e ka dëshmuar në dimensionet botërore edhe Nana Tereze, e cila e ka të reguar se kultura e jetës, të cilin e kemi në zemër, e duam jetën, e kure duam jetën, duhet të duam edhe tjetrin, jo vetëm vetë vetën, duhet të duam në gjdo dimension dhe në gjdo kohë, prej nxizjes, e shtatzanijes, prej lindjes, prej fëmirijes, rinijes, moshës e pjekuris, e deri në pleqëri, si pas asaj thënjes e madhe dhe të bukur buk, kryp dhe zemër, dhe shpia është e Zotit dhe e popullit, dhe s'ka shtëpi pa pleqë dhe pa fëmi, e mjera e shtëpi që nuk ka pleqë dhe fëmi. Prandaj, tradita jonë me shekuj na ka ndihmuar që të jemi të tillë. Në rrethanat e reja, si që jetojmë tash, kjo tradit duhet të begatohet dhe edhe ma tepër të pasuruhet me vlera dhe me virtyte. Vlerat dhe virtytet janë bisedimi, dialogu, dhe komunikimi. Të dim të bisedojmë me njëri tjetrin, të ashtrojmë mendimin, apo vlerësimin, apo synimin tonë, por dim edhe të dëgjojmë. Nuk është vetëm biseda që ka themi ne, por që ka na thot bashkë biseduesi. Dhe nga bisedimi, vim të erit e dialogu, që është një bashkë bisedim, bisedim në dy, do të thot. Dhe bisedimi dhe dialogu përgatisin fazën e tretë, që është më e bukura komunikimi, sepse gjithmonë kemi edhe çka të mësojmë, edhe çka të dhurojmë. Fjala e bukur e mrekullueshme shqipe, marrëdhënie, e dëshmon pikërisht
këtë ndërsëlshmëri apo reciprocitet. Gjithmonë marrim dhe gjithmonë japim. Dhe në këtë mënyrë e begatojmë, e pasurojmë, e fisnikrojmë njëri tjetërin dhe ne jemi të lumtur dhe lumturia jonë bartat edhe të tjerët. Prandaj falenderojmë Zotin për këtë situatë në të cilin gjindemi dhe kërkojmë që kjo mos të ruhot vetëm, por të kultivohet dhe të përparohet gjithni e ma tepër, si pas atyre dy parimeve shtyllë të Nënës Tereze, kultura e jetës dhe qytetrimi i dashurisë. Jeta ka kuptim vetëm atëhere kur bashkëndahat, dhe bashkëndarja e jetës është lumturia, sepse është fillimi i asaj që është procesi i dashurisë. E qartë, Monsinjor, ju në shpjeguat shumë mirë edhe detajen nga kaluara, por edhe thirrjet të personaliteteve të shquara që ne i respektojmë, për shembull, ta themi Shën Terezën, e dim të gjithë ju jeni biografi i Shën Terezës, i Nën Terezës, sikur e njohim më shumë, ndoshta, dhe të gjithë e dim që thirrja e saj, aktiviteti i saj, puna e saj, si misionare religjioze, njëri, grua që ja dedikoj jetën thirjes e Zotit, por kishte edhe elementet themelore të një shqiptareje. Shkoj undimoj një populli krejt jetër, e shpesher edhe që kanë qenë ndryshe nga besimi i saj, këtu besoj unë është ajo toleranca, ajo respekt ndër njerëzor, apo jo? Ajo e te i kaloj tolerancën që është faza e parë, ajo shkoj ka bashkëpunimi dhe bashkjeteca. Dhe Nënën Tereze, as mund të kuptojmë, as mund të interpretojmë, pa hy në atë që është thelbi i priardhës së saj, ilire, arbrore dhe shqiptare. Se thash, kultura jonë, qytetrimi jonë, tradita jonë, e qitin e dritë, e rriti dhe e bëri që ajo si 18 vjeçare të merë një udhëtim drejt Indisë, për të dëshmuar ndër të tjera edhe këtë kulturë, edhe këtë traditë, edhe këtë qytetërim. Në anën tjetër, e fisnikruar dhe bujaruar me krishterimin dhe me atë që Jezus i thot, çka do që i keni bë më të voglit, ma keni bë mua, Jezus nuk thot çka i keni bë të krishterit, ose katolikut, ose besimtarit, por çdo njeriut, pa marë parasysh çfarë është tjetëri. Ne nuk kemi një reciprocitet me të mirin i mirë dhe me të keqin i keq. E kundërta, ne gjithmon duhet të jemi vetë vetja dhe duhet gjdo njerit, pa marë parasysh, a e meriton, sa e meriton, qëfar është tjetri, ne të jemi sa matë mirë, të jemi urlidhës mes njerëzve dhe të dëshmojmë atë se jeta ka kuptim, si thot Nëna Tereze, tri parimet e saja të mrekullueshme, pa dashuri dhe flijim, jeta s'ka kuptim, vetëm dashuria do të shpëtoj botës dhe veprat e dashuris janë veprat të paqës. Këta e tha nga katedra e nobilizmit të paqës me 10 vjetor 1979 dhe ka mbetur në historinë e njerëzimit si risi, që para kusht i paqës nuk është marveshja, nuk është bisedimi, nuk janë traktatet apo në nënshkrimet e qeverive, pushtetarve, apo të ushtrive dhe të policive, për është brendia e shpirtit dhe e zemrës, funi-funit është vetë dashuria. Naturisht, Monsinjor, në aktivitetet tuaj të përditshme ju keni kontaktet vazhdueshme me njerëzit. Takoni me njerëz që vinë edhe nga hapësira të ndryshme gjeografike, por edhe nga besimet të ndryshme në fundit. Dhe do të doja të mbëni një krasim nga ato që mund të gjeni të shënuara nga më të vjetrit, ose të thëna nga më të vjetrit, dhe këto që ishini sot, në kulturën tonë, në Kosovë, si shqiptarë, ka ndryshuar gjë, kjo toleranca për qëfar në shquhemi në fundit, Papa Francesku për shqiptarët, për Shqipërinë, tha hapur, se jemi një shembul se si njerëzit e respektoj njëri tjetrin, por ka nivellet ndryshimit sot, si e vlerësoni ju? Aty këtu tentojnë, sidomos të huaj të tjerë, që të thejnë këtë mozaik të mrekullshëm që e kemi krijuar me shumë mund dhe që ne i kanë lanë në trashëgimi të partë tanë. Me gjitha të nëse merët populli, si tërsi, unë nuk shohë ndryshime negative apo dalime të mëdha, sepse gjatë një ditës kur në jetën time se kam pyet dikën
kush është, prej nga vjen, çfarë kombi, apo çfarë feje, apo çfarë bindje, çfarë përcaktimi ka. Unë njerëzit i quaj me një emërtim të përbashkët, vla apo motër, dhe mundohem në trajtimin tim, në bisedimet e mia, në komunikimin tim, që ta kam këtë qëndrim dhe këtë parim, dhe jam shumë, shumë i lumtur se njerëz të vinë. Rezidenca jonë, kisha jonë, katedralja jonë, e ka jo vetëm derën, por zemën e hapur, dhe këtë e hetojnë të gjithë, dhe kjo është lumturia dhe knarësia jonë, sepse jemi në shërbim. E të shërbesh, do me thanë të mbretërosh, është një shprekje e bukur latine, e cila na dëshmon se cili është misioni apo dërgimi ynë. Ta shërbejmë njëri tjetërin, ta bajmë të lumtur tjetërin, sepse tjetëri është pasqyra në të cilin ne e shohim dhe e njohim vetë vetën. Dhe kur shpeshere lotët të dhembjes apo të piklimit shëndrohen në lotë gëzimi, atëherë është gjaja ma e bukura dhe ma shajtja, sepse e shehte tjetëri ndryshimin dhe dalimin. Pra ndaj, bashkëndajmë, sinët e mira, sinët e vështira, jemi bashkë dhe jemi një. Dhe kjo është kontributi jynë edhe për tolerancën, edhe për bashkë bisedimin, edhe për bashkë jetesën, edhe për bashkë veprimin. Monsinjor, të falenderoj shumë për këto fjalë që na the, janë në shembulli se si duhet natyrisht për të vazhduar ne si shoqëri e këtij vendi. Të falenderoj që më dha mundësien që të komunikojmë dhe të ju thojmë vlazërisht njëri tjetin. Ne, unë nuk e konsideroj vetë vetën si mësues, por si një shqeptor, si një vla, si një mik dhe dashamir, jo vetëm i popullit tonë, po i mbarë njerëzimit, dhe atë që ka e kam në mend dhe në zemër, ju më mundësoni që të them edhe për atjerë. Kjo është nacia jonë, faleminderit. Kjo është mënderit. Misë të ndërruar, janë pikërisht të fjalë që do t'i thoshte një njeri që i thret njerëzit në rrugë të drejt të shpirtit, të ngritjes shpirtërore në besim, por toleranca pa tjetër, sikur se e biseduam këtu, shkom për te i kësaj, ta tolerojmë, ta respektojmë dhe të ndjehemi të barabartë njëri me tjetërin, rrjedhimisht të pasurohemi bashkë, sepse është pasurim shpirtëror në fundit, apo jo. Dhe ne si popull, fatmirësisht, këtë e kemi pjesë të identitetit tonë dhe besoj se nuk duhet të shtiremi. Këta jemi ne, jemi tolerant e respektojmë tjetërin. Është Radio Televizioni 21 që ju fton të jeni më të e me ne.